të nderuar antarë të Këshillit të Ministrave, të dashur antarë të Federatës Shqiptare të Futbollit, deputet, qeni sallë, zonja zotrin, mirëdita dhe ju falenderoj gjithë që jeni sot prezent në këtë turnesë me temën siguri, reformim e modernizim për sportin, një tavolinë sportive për sportin. Arsyet e këtij takimi mbasi të vonuar janë shumëta, por shkak u bën ngjarjet e fundit në një ndeshje të kategorisë superiore të futbollit. Krijimi i kushteve normale të sigurta për zhvillimin e garave është shumë i rëndësishëm, dhe për këtë duhet kontributi të gjithëve, kryesisht i organizatorëve, i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe i klubeve, por edhe i faktorëve të tjerë në vend, i forcave trendit, institucioneve të drejtësisë. Para pak ditësh, autoriteti i mbikëqyrjes televizive na kërkonte me të drejtë nëpërmjet një shkresë marrjen e masave për eliminimin e koreve fyese dhe ofenduese në stadiume. Shumë e drejtë. Por ne kemi edhe shumë probleme të tjera, akoma më të rënda, si hedhje sendesh të forta në fush, goditje të zyrtarve apo tifozave kundërshtar, deri në evadim fushe apo agresione fizike. Dhe gjitha këto duhet të minimizohen apo eliminohen. Këto nuk mund të eliminohen vetëm me kontributin e organizatorëve, por kërkojnë angazhimin e të gjithëve. Në base kërkojnë ndryshime në kodin penal, base kërkojnë, jo në base, po jam i sigurt që agresorët duhet të ndjejnë peshën e ligjit dhe masave parandaluese apo masave ndëshkuese për të ardhur në ditën që forcat e rendit mos të jenë në stadium. Na duket që sot është e parakoshme, e kemi të pamundur, dhe përveç kësaj klubet e futbollit me financat që kanë, pothuajse e kanë pamundur financimin e kompanive private për sigurimin e rendit dhe sigurisë në stadiume. Si që thash, arsyet për cilat jemi këtu dhe cilat duhet na kishim bledhur më parë janë shumë më shumë. Janë akoma më shumë, janë politikat e qarta nxitëse që duhet kemi për zhvillimin e futbollit. Prania në këtë takime kryeministrit dhe e drejtuesve të disa institucioneve të rëndësishme qeveritare, qoftë dhe deputetëve apo grup e komisioneve parlamentare, tregon se jemi të ndërgjegjshëm dhe një zëri për rëndësinë e futbollit. Futbolli lartëson emrin e një vendi në mbar botën dhe nëse menaxhohet mirë duhet të sjellë të ardhurat të krahasueshme me ato të industrive tjera. Federata e futbollit ka hartuar në vitin 2016 një paketë me ndryshime ligjore dhe nënligjore me qëllim ndërmarrjen e nismës nga ana institucioneve shtetërore për kryerjen e një koshme të ndërhyrjeve, të cilat ne besojmë se do të japin një zhvillim tjetër sportit shqiptar, futbollit në veçantë, të cilat në atë kohë nuk u realizuan. Problemet që ne mund të zgjidhim nëpërmjet ndryshimeve ligjore, ne do të diskutojmë sot, por unë mund të rëndis disa prej tyre. Nevoja e formalizimit të klubeve profesioniste, do të duke ndihmuar, duke bërë zero tatimin mbi të ardhurat apo sigurimet shoqërore. Lehtësit fiskale, duke bërë të fshet zero tatimin e vlerës mbi vlerën e shtuar për investimet në sport dhe për materialet sportive, lehtësira apo ndryshime në ligjin e sponsorizimit, duke marrë si shembull ligjin e sponsorizimit të disa vendeve dhe jo më të përparuar apo më të zhvilluar apo disi mesatarën e tyre. Terrenet sportive t'i kalojnë në pronësi klubeve profesioniste pa shpërblim. Dhe për çdo investim në infrastrukturë sportive, qeveria të marrë pjesë me 50% të saj. Paka shumë, ndofta mund tjetë një këta skemë si investimet në bujësi, një kopje e AZBR-s kuptohet me projekte konkuruse. Nëse dikur në Shqipëri do ketë kompani bastesh, 1% e gjirove të tyre të kaloj për sportin se në fundit, ata përdorin produktin tonë sportiv. Pa tjetër dhe disa ndryshime ligjore në ligjin për sportin dhe në kodin penal, si që thash më lartë. Mendojmë se këshu do të arrijen rezultatet të ndjeshme në përmirësimin e gjendjes ekonomike të klubeve, lojtarve profesionist, gjë e cila do të sjellë dhe rritjen e cilësisë sportive. Së fundmi, do të sjellë në vëmendjen tuaj dhe modernizimin dhe besueshmërinë në garat sportive.
Edhe me këto, edhe këto varen shumë nga organizatorët, nga Federata e Futbollit dhe nga klubet. Por gjithashtu ka nevojë dhe për ndërhyrjen apo mbështetjen e organeve të tjera të drejtësisë, prokuroria e përgjithshme, institucion i cili deri më sot nuk i është përgjigjur ftesës së FSHF-s për të adresuar një problem aktual, siç është trukimi i ndeshjeve. Përcaktimi i rezultateve sportive përveç se një vepër penale dënueshme ligjërisht sjell mbi sportin shqiptar problemet e financimeve të dyshimta dhe pastrimit parave. Modernizimi patjetër që kalon dhe nëpërmjet investimeve dhe rritja e investimeve duke pasur stadiume moderne, do të rrisë automatikisht, siç ne kemi pasur në vitet e fundit 3 dhe urojmë të kemi akoma më shumë. Bëjnë automatikisht që pjesëmarrja e spektatorëve dhe përrjedhoi dhe të ardhëve të klubeve të jetë më e mirë. Të gjithë bashkë duhet jemi të ndërgjegjshëm se problemet në futbollin shqiptar nuk janë vetëm problemet sportit. Ato janë problem të shoqërisë dhe si të tilla duhet të trajtohen. Duke shpresuar që ky takim do të jetë një moment shtyse pozitive për futbollin, ju ftoj të reflektojmë për më të mirën e përbashkët. Në fund, duke falendëruar dhe njëherë kryeministrin për gatishmërinë për të na dëgjuar, dëshiroj të theksoj se nëse ka vullnet politik, gjithçka mund zgjidhet. E rëndësishme është që mbi bazën e këtij vullneti vendosen objektiva konkret të përbashkëta mbi bazën e ndryshimeve ligjore dhe krijimin e burimeve të financimit të qëndrueshëm dhe të përhershëm. Faleminderit. Tani fjalën e ka kryeministri i vendit, zoti Leon. I nderuar zoti president, të nderuar të pranishëm, sot ne jemi mbledhur këtu si rezultati i nevojës për një reagim të përbashkët ndaj një fenomeni që nuk mund tolerohet më, fenomenit dhunës. Por nga ana tjetër, unë besoj se gjithmonë aty ku ka një krizë, ka një mundësi. Dhe është kjo mundësi që na jepet sot për ta parë më gjërë futbollin si aktivitet, si organizim dhe si një forcë e madhe që përfshin shoqërinë dhe edukon rinin. Kështu që unë do doja që sigurisht ne të adresojmë së bashku fenomenin e dhunës, por njëkohësisht ta shfrytëzojmë këtë mundësi për të nisur një proces reformimi të thellë të futbollit në mënyrë që ta çojmë atë më përpara. Është e padyshimt se nëse kthejmë kokën pas në një dekadë më parë, ndryshimet e ndodhura janë mbreslënëse, por është po ashtu e padyshimt se nëse shohim përpara, jemi ende mbrapa në raport me ku mund dhe duhet jetë futbolli. Dhe për këtë arsye ne sot kemi ardhur këtu së bashku me jo vetëm ministrin e Brendshëm, por edhe me ministren e Financave, me dy kryetarët e komisioneve të ligjeve të ekonomisë, me të gjithë komisionin parlamentar dhe padyshim edhe me zonës ministra të drejtësisë dhe të arsimit dhe sportit. Ky i fundit është edhe përfaqësuesi i drejtë për drejtë i qeverisë në këtë proces. Kemi ardhur këtu për të hapur një diskutim dhe uroj dhe besoj që ashtu siç kemi diskutuar paraprakisht me presidentin, do të mund të organizohemi me njëherë me një grup të përbashkët pune dhe të ngrem disa grupe të posaçme dhe t'i vëmë vetes objektiv që në një kohë të shkurtër
të rikthehemi në këtë tryezë me një dokument reforme tërësore të futbollit. Spari, unë besoj se për zgjidhjen e problemit të dhunës, ne kemi të gjitha mundësitë që të kemi një qasje të bazuar jo thjesht tek nevoja për të përgjigjur një emergjence, por tek nevoja për të vendosur një bazë solide dhe për të hyrë në një fazë pakthim në raport me dhunën. E për këtë arsye unë besoj, bazuar edhe tek njohuritë e mia të kufizuara dhe tek përgatitja për këtë takim, se pjesëmarrja në stadiume çdo sportdashësi si spektator duhet konsiderohet me një status të veçantë për t'i dhënë spektatorit më shumë detyrime për përgjegjësinë që ka brenda një mjedisi ku çdo veprim individual i një spektatori mund të konsiderohet edhe nxitje për tjerët, për mirë ose për keq. Dhe kjo nuk është një shpikje, por është një gjë që vendet e tjera e kanë. Ashtu si kundër besoj se është koha që policia e shtetit dhe federatat mos ja lënë topin njëra tjetrës, por të bashkëpunojnë seriozisht. E di që ka një pengesë aktuale ligjore lidhur me organizimin e shërbimeve policore në mjediset e brendshme të stadiumeve, pasi këtë ligji nuk e lejon, dhe që rikthimi i policisë në stadiume do të kërkonte amendimin e këtij ligji, ashtu si kundër dhe një vendim të posaçëm të qeverisë, por kjo nuk është një arsye për të fshehur pas gishtit apo për të parë gishtin kur gishti tregon hënën, por është një nga aspektet që ne duhet të trajtojmë bashkarisht, pasi unë besoj se aqsa është e rëndësishme që policia të përfshihet në këto kushte, aq është e rëndësishme që të mos mbetemi thjesht tek policia. Dhe një nga problemet e konfliktit mes policisë së shtetit dhe federatës shqiptare të futbollit lidhet me cilësinë e impianteve sportive. Duke qenë se ka mjaft impiante që është objektivisht e vështirë që të bëhen të hynë në parametrat normal të lejushëm të sigurisë, atëherë policia nga një anë e hedh topin tek federata, federata nga ana tjetër nuk ka se si të mos e kthej topin ke policia, ndërkohë që duhet bashkarisht të garantojmë monitorimin me kamera të gjitha impianteve. Jetojmë në epokën e teknologjisë dhe teknologjia na jep mundësinë që pa kosto të larta, por siç kemi treguar me federatën se kostot dim të përballojmë bashkarisht kur bëjmë projektet përbashkëta, të organizohemi më një herë dhe klubet të detyrohen që të pajisin impiantet me kamera, duke i dhënë mundësinë policisë që të identifikojë të gjithë keqbërësit në stadium dhe duke i bërë të pakthyeshme pastaj kërkesat e prokurorisë në adresë të gjykatave me prova. Nga ana tjetër, kur flas për status të veçantë për spektatorin, kam parasysh praktikat më të mira ndërkombëtare dhe domosdoshmërinë për të përcaktuar disa nivele detyrimesh dhe detyrimisht ndëshkimesh, duke filluar nga veprat që
meritojnë gjob. Për shembull, presidenti sapo përmendi një ankesë të autoritetit të medjave audiovizive që i kërkon federatës me drejtë që stadiumet mos jenë arena ku këndohet në kor libri i shtëpis së arbitrit apo të kundështarit dhe ku ajo kënga e famshme kundër kompetentit në Vlorë të mos kthehet në një hymn të stadiumeve sa herë që ka një pakënaqësi në një vendimi apo ka një nevojë për të shfryrë, por të hymë një herë në proces ligji dhe në bazë të statusit të spektatorit të merren dhe dënimet në shkimet për katse. Ashtu si kundër, edhe hyrja në stadium për një afat kohë të caktuar dhe përfshirja detyrimit që në orarin e ndeshjes elementet turbulus të shkojnë të rrinë në komisariat dhe mos shkojnë në shkallët e stadiumit, është diçka që është diskutuar, është tentuar, por nuk është realizuar. Por unë dua të them sot se ne do të ndërhyjmë më një herë në kodin penal dhe kapërcimi i vijave të bardha dhe futja në tapetin e gjelbër do të dënohet me 3 vjet burg. Jo gjob deri në 3 vjet, por 3 vjet burg. Kush kalon vijën e bardhë dhe hynë në tapetin e gjelbër, është një kërcënim fizik për ata që aty janë duke ushtruar detyrën e tyre. Qofshin futbolist, qoft edhe arbitri apo arbitrat. Kështu që kemi domosdoshmërin që ta diskutoj me shpejtësi dhe ta aplikoj me njëherë këtë ndënim, minimumi 3 vjet, ndërkohë që nga njohuria ime e kufizuar, ndëshkime shumë më të rënda, se sa 3 vjet burg u praktikuan në vitin 1989 në Angli, me iniciativë të kryeministres kohës, për t'i dhënë përgjigje përfundimtare dhunës si sport në vete që karakterizonte futbollin anglez, dhe jo vetëm që u zhduk dhuna nga stadiumet, po u zhdukën edhe telat, edhe barierat, edhe u kthyen stadiumet njësoj si opera, njësoj si teatr, ku nuk i shkon në mend një frymë të gjallë që të kapërcej vijën e bardhë, sepse shkon drejt për drejt në burg jo në shtëpi. Edhe sot që flasim. Kështu që burgimi dhe përjashtimi për jetë nga stadiumi i atyre që prekin vijën e bardha do të jetë hapi i parë që ne do të bëjmë me parlamentin për duke ndryshuar kodin penal. Besoj që përcaktimi i statusit spektatorit i këtyre niveleve të ndëshkimit dhe vendosja e kamerave janë një qasje e duhur, ashtu si kundër ka ardhë koha që t'i drejtohemi shembujve të Gjermanisë apo të Spanjës, mund të ketë dhe tjerë, po unë po i drejtohem këtyre shembujve, ku ministritë e brendshme në bashkëpunim me federatën dhe ligën profesioniste u dakordsuan dhe firmosën të ashtu quajtur rregullore për sigurinë në stadiume. Duhet një marrëveshje dhe në këtë marrëveshje policia duhet përfshihet drejt për drejt në sigurinë e ndeshjes edhe brenda impianteve sipas nevojave të përcaktuara dhe sipas kushteve të marrëveshjes në bashkëpunim me federatën. Një sektor i posaçëm në Ministrinë e Brendshme dhe në Policinë e Shtetit me një grup të kufizuar njerëzish duhet t'i dedikohet aktiviteteve sportive, futbollit në radhë parë,
për të garantuar që ato të kthehen në aktivitete që tërheqin njerëzit normal dhe që garantojnë shikueshmërinë e futbollit edhe nga familjet, edhe nga vajzat, edhe nga të rinjtë e pa kontaminuar me mikrobet e librit shtëpis. Nga ana tjetër, besoj që kjo nuk mjafton. Nuk kemi tani se si vazhdojmë ne kërkojmë futboll modern dhe kërkojmë që futbolli kombëtar të jetë burimi i shëndetshëm i ushqimit për ekipin kombëtar me klube që i deklarojnë rrogat e lojtarëve sikur janë fason. Njësoj me minimumi 300.000 lek për të mos paguar asnjë taks. Lojtarë që paguhen nga 100.000 euro figurojnë me 300.000 lek. Kjo nuk mund të vazhdojë. Ky teatr nuk mund të vazhdojë më. Edhe kjo hyn tek brenda kornizës së një gjendje që duhet ndryshuar. Natyrisht, unë e kuptoj shumë mirë, ne e kuptojmë shumë mirë pse në kësaj. Dhe atëherë, le ta diskutojmë, le ta zerojmë për një periudhë kohë tatim fitimin mbi të ardhurat, për të gjitha klubet, me kushtin që të deklarohen të vërtetat mbi të ardhurat e futbolistëve. Dhe klubet dhe futbolistët mos jenë detyruar të paguajnë tatim fitimi për një periudhë kohë. Edhe këtë le ta përcaktojmë 5 vjet apo 10 vjet apo 7 vjet. Mos më kapni tek fjalët që mos vinë ndonjëri nesër thotë e ke thënë 10 vjet. Po e them si ide. Heqja e tatimit me fitimin mbase është një nga mënyrat për të formalizuar aktivitetin financiar të klubeve me marrëveshjen natyrisht që nëse kush kapet pastaj paguan shumë fish për mashtrim. Ne nuk kemi dashur të hymë në sparkat në logaritë e klubeve, sepse nuk kemi dashur që të mbyllin futbolin. Asnjë klub, e theme përgjësi, nuk është në lartësin e kërkesës ligjit dhe mirë kuptoj edhe faktin që në kushtet e sotme, ata që paguajnë për futbolin, janë të pa interesuar për të qënë formal dhe janë të pa interesuar për të pasur një marrëdhënie normale me ligjin, sepse janë dhe s'janë. Atëherë, pa tjetër që na duhet një qasje tjetër. Kam që kur kam qërë unë në Ministrinë e Kulturës dhe Sportit, që diskutonim privatizime, diskutonim liberalizime, dhe jemi sot akoma në një fazë të ndërmjet me asë misha speshk. Së dyti duhet të shikojmë dhe të diskutojmë heqjen e taksave mbi ndërtimet sportive. Njësoj si që kemi bërë për hotelet me pesyje, njësoj si që kemi bërë për agroturizmin, s'kemi pse mos ta bëjmë dhe për ndërtimet sportive, heqjen e taksave, ashtu si kundër edhe ulljen në 6% të TVSH-s. Nuk është se ne jemi duke ndërtuar stadiume në të katër anët e vendit, nuk është se jemi duke ndërtuar palestra dhe pallate sporti me kontribute private, edhe po na goditet buxheti. Është një fazë që kemi nevojë për një shtytje të fortë përpara të gjithë futbollit dhe për ta kthyer futbollin nga një aktivitet i organizuar me tifozlik edhe me pasion edhe me fanatizma gjysmë okult në një industri të mirëfillt. Që do të thotë që duhet të bëjmë as më shumë as më pak, po ato që kanë bërë tjerët. Nuk po them të bëjmë siç ka bërë Hungaria, se ato se bëjmë dot, që vetëm nga incentivat fiskal i kalon 12 miliard futbollit.
Kjo është diçka e sportit në tërësi, është e pa arritshme për ne, por ne të bëjmë hapje në një rrugë që i jep mundësi atyre që investojnë që ta kenë investimin të garantuar dhe atyre që janë jashtë që t'jenë të interesuar të hynë në investime në këtë industri. Mallrat në destinacion sportiv që lidhen me klubet e organizuara të futbollit apo dhe klubet e tjera duhet të lehtësohen nga doganat, duhet të lehtësohen nga ngarkesat e tepërta dhe të mos trajtohen sikur janë ne kemi lehtësuar makineritë bujqësore, kemi lehtësuar makineritë dhe pajisjet dhe nuk lehtëso kemi dot impiantet sportive. Për çfarë arsye? Kështu që lehtësira doganore për mallrat me destinacion këtë industri, besoj që janë një tjetër temë që duhet ta diskutojmë. E di shumë mirë që presidenti dhe gjithë, në fakt, më thënë drejtën, presidentët e federatave janë të fiksuar tek një ligj i ri për sponsorizimet. Ne jemi gati ta diskutojmë, por këtu sigurisht që është më mirë të mos themi fjalë që pastaj nuk i mbajmë dot, por ta studiojmë dhe të shikojmë hapësirën sa mund t'i krijohet hapësirë atyre që sponsorizojnë që të deduktojnë nga taksat e tyre. Vim tek stadiumet. Ne flasim për stadiume, po deri më sot ne s'kemi faktikisht asnjë stadium të menaxhuar normalisht dhe është bërë federata e futbollit si ambulancë që merr përsipër menaxhimin, ndërkohë që normaliteti do të kërkonte që pronarët e stadiumeve, bashkitë në këtë rast, në bashkëpunim me klubet të hynin në një logjik të re. Dhe hyrja në një logjik të re si pas meje, do të thotë që ne të diskutojmë seriozisht për një fond për infrastrukturën sportive, një fond si që shëmbulli anglez, po ka dhe shëmbulli tjerë, ku shteti ka qënë bashfinancus në investime impiantesh sportive, ka hyrë në partneritet me klubet apo me shoqërit që kam pasur pronsi në këto stadiume, dhe ka ruajtur 1% e pronsie, por ka qënë bështetës, ndërko që u ka takuar dhe u takon klubeve, pronarve, të klubeve, pronësisë së klubeve që të bëjnë edhe administrimin e stadiumit. Rrim akoma në situata absurde me bashki që refuzojnë bashkëpunimet me investitorët, me një legislacion që është i hapur për çdo lloj spekulimi dhe për çdo lloj abuzimi dhe praktikisht çfarë korrim, korrim dhunë në stadiume që s'kan asnjë standard. Edhe t'i quash stadiume madje ofendon gjithë stadiumet që meritojnë të quhen të tilla. Kështu që shteti faremirë mund të jetë aksioner në këtë fond, faremirë mund të mbështesë këtë fond sipas projekteve të veçanta me federatën, me klubet dhe gjithçka që përfiton e reinveston po në këtë fond. Kjo është pak a shumë ajo që unë besoj do të çonte drejt një nxitje dhe drejt një frymëzimi të njerëzve për të investuar më shumë në futboll. Nuk mundet dot që me stadiume që janë në situata smishas peshk, edhe me pronësira klubesh që janë pronësira dhe si janë pronësira, jam sponsor, jam donator,
sot jam, nesër s'jam, hedh para, zdi ku shkojnë, të vazhdojmë më tutje. Kështu që gjëja që unë propozoj, këto janë disa ide, nuk diskutohet që eksperienca e shumë kujt këtu është më e vlefshme se të gjitha leksionet edhe se të gjitha shëmbujt e mësuara me leximë. Nuk diskutohet që Federata vetë ka shumë kontribute për të dhënë në këtë drejtim, të krijojmë një komision të reformës dhe me grupet veçanta, një grup të merret me dhunën dhe mënyrën si adresohet marrëveshja e policisë shtetit me federatën, një grup tjetër të merret me aspektet ekonomike dhe fiskale, dhe e fundit që kam është nevoja për të parë mundësinë e zgjidhjes problemit të arbitrazhit gjyqësor në mënyrë që kjo të mundësohet brenda për brenda. Nuk e di se si e shikon federata këtë, por realisht është diçka që unë e kam dëgjuar vazhdimisht si një ankesë që duhet shkuar në Lozanë pse të mos krijohet një strukturë këtu. Çfarë ne mund t'japim si kontribut, ne jemi të gatshëm të japim. Ministria e Brendshme, Ministria e Financave dhe Ekonomisë, Ministria e Drejtësisë, nuk diskutohet, Ministria e Arsimit dhe Sportit do të punojnë për këtë projekt të reformës. Të dyja komisionet parlamentare, qoftë ai ligjeve, qoftë ai Ekonomisë dhe Financave, do të jenë në dispozicion, sepse këtu nuk është vetëm fjala të bëjmë diçka, por fjala ta bëjmë shpejt. Ta bëjmë shpejt dhe ta bëjmë me disa shpejtësi. Adresimi i problemeve të dhunës dhe ndërhyrjet në kodin penal besoj duhet bëhen shpejt dhe t'japi një mesazh të qartë se në të pikë nuk do të tolerohet më askush. Ndërkohë që të tjerat në një kohë pa u vënuar, por le të themi brenda 100 ditësh ne t'i kemi mbyllur si materiale dhe të rikthehemi këtu për të bërë një prezantim edhe për të njohur publikun dhe për të marrë secili detyrat e veta për kush do bëj çfarë dhe sa do bëj njëri, sa do bëj tjetri. Ne jemi të gatshëm të vazhdojmë të mbështesim fuqimisht federatën, mbështesim fuqimisht futbollin. Me federatën kemi shembuj shumë domethënës bashkëpunimi për impiantet sportive. Së shpejti do të kemi stadiumin e ri në Kukës, kemi në radhë kandidatura për stadiumet e tjera, Durrësin, Fierin, Vlorën dhe me siguri edhe të tjerë, por nuk mund të vazhdojmë në mënyrë të pastrukturuar. Le të ta shikojmë këtë gjë në mënyrë strukturuar, të bëjmë një plan konkret, disa vjeçar, edhe secili të bëjë punën e vet. Besoj që kjo do të na japë mundësinë që ta çojmë në një nivel tjetër futbollin, duke shfrytzuar eksperiencën tuaj, mundësitë tona dhe vullnetin e mirë të përbashkët që është baza. Presidenti tha, me vullnet politik bëhet gjithçka. Jam shumë dakord, për vullnetin politik s'do ta kenë vetëm politikanët, do ta kenë edhe aktorët e tjerë, që do të thotë edhe presidentët e klubeve. Klubet duhet të jenë kryetarët e bashkive pa diskutim, se kryetarët e bashkive me shumë drejt kërkojnë të kenë skuadra futbolli që të gjithë duan të nxjerrin të gjithë në Champions League, edhe pastaj kur vjen puna për të vënë një gardh, thonë s'kemi lekë. Qoftë s'keni lekë, kaloni voleybol, edhe futbollin lërjen e atyre që kanë lekë. Futboll pa lekë nuk bëhet. Futboll pa lek me 100 tifoz depresiv që vinë të dielave për të ushtruar talentin e tyre si mundës dhe si boksier dështuar, nuk i duhet dreqit, jo mund t'i duhet futbollit shqiptar. Se cilit marri detyrimet e veta, kush nuk i zbaton detyrimet, s'ka pse të ketë skuadër futbolli. Shumë e thjeshtë. Shumë faleminderit.
Shumë faleminderit zoti kryeministër. Faleminderit edhe për gjithë ato pothuajse gjithë çështjet që e shqetësojnë futbollin shqiptar sot u prekën nga ju dhe në një lloj mënyre u dha drita jeshile për t'i dhënë një lloj zgjidhje. Unë siguroj që nëse të gjitha këto do të zgjidhen, nëse domethënë këto të ndryshime ligjore do të krijojnë një shtrat për një futboll të shëndetshëm dhe ju siguroj që do ta kthejmë futbollin në një industri fitimprurëse. Unë jam një nga ata që nuk jam dakord që bashkitë të financojnë para për paga futbollistësh. Futbolli mund të mbajë veten nëpërmjet këtyre politikave nëse ne ndryshojmë disa gjëra për ta vënë atë në për ta formalizuar, për ta modernizuar, për të pasur më shumë spektator, sepse në fakti që i fenomeneve të dhunës ku stadiumi na mbetet peng i disa huliganëve nuk lejon tifozërinë e shëndetshme të na vinë stadium dhe targtohet dhe në fund fundit ta ndihmoj edhe futbollin. Ju siguroj në emër të federatës që ne do jemi bashkëpunues me çdo organ tjetër, faktor me policinë kryesisht me që kemi rastin e tanish dhe në asnjë rast nuk do kërkojmë që ta hedhin topin, ne e mirë kuptojmë policinë problemet që ka, por gjithsesi në një lloj mënyre çajm hallin që ne nuk e bëjmë dot këto punë pa ju. Kështu që kërkojmë shtrim dorën e bashkëpunimit për të pas një jo vetëm një kampionat kategori super, por të gjithë garat në Shqipëri të sa më të mirë organizuara. Gjithsesi në këtë sallë ka antar të federatës futbollit, drejtues klubesh, ekspert të federatës apo të futbollit, cilët mbase mund të japin një mendim më shumë apo në gjë që nuk u cek apo nuk u përmend gjatë më parë. Jo si ekspert i futbollit, po si student në Gjermani, të takon që të bashkohesh me iniciativën edhe policia shtetit të bëhet pjesë e kësaj betaje. Zoti Duka ftoi ekspertë e futbollit për të përfshirë në diskutim, kështu që prandaj thashë që mos të kërkoj ndjesë, mbase nuk tavolina përderisa jemi këtu të gjithë kanë drejtën e fjalës. Topi nuk rrotullohet pa policinë. Ky është thelbi i takimit sonë. Jo në fakt ky topi jon ka nevojë për gjithë, jo vetëm për policinë. Ta filloj me metaforën e topit, po ta lë topin, se këtu jemi në shpinë e topit dhe këta zotërit e federatës dhe të klubeve din ta luajnë topin më mirë se policia. Kështu që ne po pra, dhe dua që të shpangem pak nga metafora e topit, të kaloj në një diskutim pak që lidhet me policinë kryesisht dhe me sigurisht që policia e shtetit është me ligje detyruar të ofrojë siguri dhe garantojë siguri për qytetarët e Republikës kudo ku ata janë. Edhe kur ndodhen në skutët e apartamenteve të tyre dhe devjojnë nga normaliteti, edhe kur janë në stadium, edhe kur janë në rrugë, edhe kur janë në protestë, pra ka një gamë shumë gjërë përgjësish për të kryer. Por këtu kemi vlen të theksojmë që policia është një strukturë e dhënë, që ka disa parametra, dhënë ka një madhësi, dhënë ka kapacitetet caktuar, dhe kemi dy gjëra që du t'i mbajmë konsiderat, kapacitetet edhe kompetencat. Kur diskutojmë për futbolit, këtë të dyja na bën faktor për të konsideruar madje edhe shqetësues për arsye se e para kemi kompetencat që na mungojnë për të futur brenda stadiumeve. Sot bëjmë një diskutim të paktën 2 vjet me vonesë kur është hartuar ligji për sportin. Këto gjëra nuk e marrin konsiderat, do të ishin marrë në atë kohë, po gjithsesi ne tani jemi për të marrë me faktin edhe me pra kompetenca është një çështje e madhe e cila duhet zgjidhur me ndryshime ligjore, të cilat duhet i bëjmë të mirë menduara në mënyrë që pas 2 vjetësh tjera mos të futemi në një diskutim tjetër për ndoshta për po të njëjtën gjë dhe e dyta ka të bëjë me kapacitetet. Policia ka kapacitetet caktuara të cilat janë parashikuar për të krijuar, ofruar siguri publike, por jo për të shkuar në bazë çdo rasti individual, sepse është vështirë që policia, dhe du të them që ne kemi policinë më të vogël në rajon, krasuar me numërin e popullsisë, pra policia jonë për frym është, po thuj si nën mesatarën europiane, kemi shumë pak policë, por shumë probleme, dhe shumë barë të cilat i ngarkohen policisë, edhe kur asaj nuk i takojnë në mënyrë originale. Kështu që them që gjatë diskutimet që do të vijojnë, dhe policia është e gatshëm për ta vijuar këtë diskutim, në nivel ekspertësh dhe në një klim mirë kuptimi, dhe jo kështu në topin publik për ta hedhur
e pritur në mënyrën secili në mënyrën e tij, pra jemi të gatshëm që ta fillojmë këtë proces, do ta fillojmë, do të ngarkojmë personat kompetent për të marrë përsipër përgjegjësitë nga ana e policisë. Por do na duhet gjithsesi të mendojmë të dyja këto, sa herë të kërkojmë diçka nga policia, duhet të jemi të qartë që kjo do të ketë edhe një faturë e cila nga dikush duhet paguar. Për arsye se na duhen të rrisim kapacitetet. Me kapacitetet aktuale policia ka vështirësi, edhe sikur të ketë kompetenca ligjore, ka vështirësi ta përballojë volumin shumë të lartë të aktiviteteve sportive që kryen në gjithë vendin. Janë sipas një prodhogaritje të vogël, ne na duhet që për çdo ditë sportive ne të kemi rreth 500 deri 700 policë të angazhuar vetëm me këtë çështje, e cila do të thotë orë shtesë, kapacitete shtesë të tjera me radhë. Unë besoj që përveç kësaj do të kemi edhe një hapësirë tjetër ku mund ndërhyjmë, dhe kjo ka të bëjë me që të rregullojmë ato gjëra që s'kërkojnë as kapacitete, as investime, po kërkojnë organizim. Janë shumë çështje në të cilat mund të adresohen në kuadër të adresimit të organizimit të ndeshjeve të sportit. Ne ende kemi në stadium fusim turma dhe jo individ. Do të jetë kjo shumë e thjeshtë për të zgjidhur, duhet të fusim individ, pra të individualizuar me emër me mbiemër, të ditë kush janë, kush hyn, sepse përgjithsisht nëpër stadiumet tona thjesht futen turma. Zgjidhja e kësaj besoj që nuk kërkon shumë volum administrativ. Jam dakord që teknologjia është ndihmëse e madhe që na mundson që të kursejmë kapacitetet njerëzore. Dhe ajo që është më rëndësishme është përgjegjshmëria e individëve që janë brenda. Nga sportdashit e shumt tek personat që merren me organizimin e kësaj, ndryshimi i ligjit dhe angazhimi i policisë jo për të përballuar fizikisht turmat, por për të përndjekur kuptimin penal, për proceduar në kuptimin penal ata që shkelin ligjin, besoj që ky do të jetë instrumenti kryesor me të cilin ne do ta realizojmë këtë detyrë. Pra, momentin që ne ndryshojmë ligjin, ashpërsimi i kodit penal për të gjithë ata që përfshihen në organizimin, edhe në pjesëmarrjen në aktivitete sportive, do të japë një mundësi të madhe policisë që ta kryejë detyrën me më pak kapacitete, me më pak forca. Nuk zgjidhet kjo punë fizikisht, pra që të marrim 10.000 tifozë, të kemi edhe 10.000 policë përballë. Kjo është ajo që tha dhe kryeministri, ashpërsimi i ligjit, ashtu si dhe vetë të tjera, do të bëjë që çdo individ që hyn në stadium të jetë i përgjegjshëm. Dhe mos ketë nevojë në një policë në krah për t'i frenuar ato impulset apo ato instinkte që ngaherë dalin nga normaliteti. Përfundimisht thjesht garantoj vullnetin e plotë Ministrisë së Brendshme dhe të Policisë së Shtetit për t'u angazhuar në këtë proces, i cili është një proces i shumë palesh ku ne do të luajmë me seriozitetin më të lartë pjesën që na takon. Faleminderit. Pa dashur të bëj asnjë lloj polemike, falenderoj ministrin, siç e falenderova në fillim, që është pjesë dhe e këtij e kësaj tavoline. Unë jam shumë i bindur dhe që mjafton vullneti. Nëse kemi vullnetin pozitiv për ta bërë rrugët në gjem, zgjidhjet gjenden, forcat gjenden, ndoshta dhe ligjet në një lloj mënyre ndryshohat. Në jo vetëm mendimi im, po domethënë i gjithë drejtuesve të klubeve, edhe është që ne të ruajmë rendin ose të ruajmë rregullin apo atmosferën sportive në stadium nëpërmjet personave civil. Por sot është pothuajse pamundur për ato arsye që uni thash. Jam shumë i sigurt që nëse ne me ndryshimet në kodin penal dhe me zbatimin e ligjeve aktuale, që për mua nuk zbatohet, se nëse kërkojmë kamera CCTV në për gjithë stadiumet, ne kishim kamerat e gjithë televizionet në stadiumin që Mostafa ku u dhunu një fotograf dhe nuk u dënu kërkush. Kështu që punë nuk uroj që dhe nuk kam në i dëshirë që të dënohet dikush, por që të ketë, dhe më thënë, të ketë masa para prake. Kështu që gjithsesi, mu më duket sigur jemi në të njëjtë atë valë, gjëra që ne duhet i bëjmë dhe gjejmë mundësinë t'i bëjmë. Ne, thash dhe jere, jemi të gatshëm, besoj dhe në flasë dhe në emër të klubëve të gatshëm për të bashkëpunu dhe kemi nevojë për policinë. Unë besoj që kur flasim për policinë e shtetit, nuk kemi parasysh numrat të mëdhej, por kemi parasysh një proces harmonik mes disa elementë. Dhe një nga elementet është policia e shtetit dhe natyrisht që nuk bëhet fjalë për përballje me turma të mëdha në stadiume, por bëhet fjalë për një prezencë garantuese
dhe për një trajnim adekuat, sepse fjala vjen në njërën prej skenave që unë kam parë vetë, nga halli se nuk e ndjek kampionatin, si që di dhe presidenti, policët nuk është se si ishin që aty, ishin në fush. Dhe këtu pastaj problemi shtrihet më tutje, shtrihet tek prokuroria dhe gjykata. Tek prokuroria dhe gjykata, që e ka shumë të lehtë kjo e fundit, që dhunuesve t'ju marri haraçin edhe t'i lëri të lirë. Dhunohet një arbitër, gjykata i lë të lirë. Dhunohet një mjek, gjykata i lë të lirë. Këtu, në rastin konkret, kombinimi mes bashkëpunimit të federatës me policinë dhe shtrëngimit kodit penal për fushën dhe teknologjia do të na japin rezultate të sigurta dhe të shpejta. Unë kam bindje për këtë, ashtu si kur kam bindjen edhe kam ndarë me presidentin, që nëse FIFA apo UEFA refuzon të pranoj organizimin e një ndeshje në një stadium që nuk i ka parametrat, atëre kryetarët e bashkive duhet a kenë shumë qartë që kur duan futbol duhet garantojnë ato parametra. Për pare se sa t'ju japin rroga futbolistëve për të hyrë në arenë dhe për të bërë copa me gurë e me tulla, duhet garantojnë njerë parametra dhe stadiumit. Ato parametra minimal sigurie që ka përcaktuar federata. Nuk mund t'i thonë federatës nuk kemi lek ne, s'kemi lek për steward, s'kemi lek për gardh, s'kemi lek për kamera, s'kemi lek për këtë, për çka keni lek? Për futbolistët. Për çfarë duhet ai futboll? Ai futboll është anti-sportiv, është anti-edukativ, është anti-ekonomik, është anti-gjithçka. Nuk sjell asgjë. Meron qytetin. Dhe s'bën asgjë më shumë se kaq. Meron qytetin kur ndodh ai aktivitet. Dhe skuadrat që financojnë, skuadrat që përgatiten nuk mund të shkojnë nëpër kurthe, nëpër gropa ku përpara se të mendojnë se si do luajnë dhe si do marrin tre pikëshin, mendojnë si do dalin të paplagosur nga stadiumi. I ashtu quajtur i stadium. Kjo nuk mund të bësh. Dhe këtu s'është çështje as qeverie, as policie, as federate. Këtu çështja është e vendosjes së një standardi dhe pikë. Kush e plotëson standard, bujrum, le të lozi futbol. Kush se plotëson, le të kthej fushën e futbolit në arë për të mbjell domate, jemi eksportuesit më të mëdhej të domates në rajon, edhe për nxjerr lek nga eksporti domates. Ka sens. Ose për ta kthyer në një kënd sportiv me fusha voleybolli e basketbolli për rinin e shkollave. Ata ashtu quajturin stadium. Ato nuk janë stadium, ato janë arena dhune. Dhe në këtë aspekt duhet gjithë të futen në këtë proces. Nuk mund t'i thuhet federatës, nuk kemi ne. S'ke, po mirë, pse të lozësh futboll? Kur flasim për kamera, për çfarë diskutojmë? Diskutojmë për investime minimale. Edhe nga eksperienca jonë, futin dhe një graso shtyllave, që mos hypin dot në për shtylla që t'ja u shkurin kamera, edhe jenë rregull. Do është zoni filmimin tek policia, dhe policia meret me ata. Dhe kjo nuk është një historie gjatë, kjo dhe është një historie shkurtër. Unë jam i bindur që me ndryshimin kodin penal dhe me disa shëmbujt parë, kjo çështje do neutralizohet. U neutralizua në Angli që kishin ligë më vete, ligën e huliganëve. Edhe u bën stadiumet teatr, opera. Përshëndetje, Ulsi Manja, kryetari i Komisionit Ligjeve në Parlamentin e Shqipërisë. E vlerësoj shumë organizimin e këtij takimi të përbashkët dhe e shoh të rastit të them dy fjalë lidhur me ndryshimet
që propozojnë kodin penal si një nga masat për të shmangur dhunën në stadiume. Sporti natyrisht nuk ka si tjetë dhunë, sepse është krijuar për t'i larguar njerëzit nga dhunë në fakt sporti, por unë jam dakord me ato që tha edhe presidenti, por edhe kryeministri, që nëse do t'i shpallim vijat e bardha të fushës futbolit si vijat e kuqe që nuk duhet t'i kaloj askush, është plotësisht i mundur dhe justifikuar ashpërsimi i masave në kodin penal. Unë natyrisht kam qëndrimin tim dhe propozimet e mia në momentin e duhur dhe në kohën e duhur që do t'ulemi për t'i diskutuar këto ndryshime në kodin penal. Jam për të ashpërsuar masat ndaj dhunës në mjediset sportive, jo vetëm kur ka aktivitete kombëtare, por ndoshta duhet ketë ashpërsim më të madh kur ka aktivitete sportive ndërkombëtare. Sepse këtu nuk cënohet vetëm reputacioni i ligës kombëtare, por cënohet dhe imazhi i Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Por jam gjithashtu që të bëhet edhe diferencimi kur dhuna inspirohet nga vetë drejtuesit e sportit. Sepse nga ajo që shohim në ato raste të shëmtuara dhunës stadiume, shpeshherë janë drejtuesit e sportit që inspirojnë dhunën, dhe kjo nuk është e hijshme dhe natyrisht për ata që janë juristë dinë që në këtë rast kemi të bëjmë me subjekte të posaçme. Por gjithsesi le t'ia lëm diskutimit se si do t'i adresojmë këtë çështje në grupin e përbashkët që do të ngrihet, dhe unë jam i gatshëm në nivel parlamentar që të ofroj gjithë ndihmën dhe eksperiencën e duhur, siç edhe duhet të them që kjo ndërhyrje ndoshta është e shpejtë të bëhet, sepse ne kemi në diskutim Komisionin e Ligjeve një paket masash të ndryshimeve të kodit penal për sa i përket mbrojtjes kafshëve dhe sigurisë ushqimore, dhe ndoshta, nëse do të harmonizohemi shpejt, ne mund të bëjmë pjesë shumë shpejt të diskutimeve të ndryshimeve të kodit penal edhe rastet e dhunës në ambientet sportive. Dhe besoj që sa më shpejt të ngrihet grupi i përbashkët i punës mes federatës dhe qeverisë në nivel ekzekutiv, në nivel parlamentar, ne jemi gati që brenda afateve që përcakton rregulloria e kuvendit t'i kalojmë në seancë plenare për votim në një kohë rekord. Shumë faleminderit. Përshëndetje. Në fakt është herë e parë që një kryeminist ulet me aktorët e futbollit, sepse s'kemi parë pakën për 8 vite që merr me sportun, s'kam parë ndonjëherë pjesë qeverisë, jo më kryeministër që tullet bisedoj me ne për zgjidh problemet. Ajo që tha Ulsi na u duk pak shumë e egzageruar në fakt, sepse s'mund të futet futbolli në atë projekt që liçi ke bërë që mund të bani ju. Ne kemi ardhur sot për të folur për futbollin. Ne kemi ardhur sot për të folur për futbollin. Vetëm po them një gjë, dhuna në futboll, ne që investojmë futboll, na kanë marrë në qafta palo tifoz, jo gjithë, po janë 5 tifoz, 10 tifoz, dhe nuk kemi mundur dot, madje as policia, as shteti, që këto 5 tifoz, 10 tifoz që prishin klimën dhe shkaktojnë dhunë, të mos ndëshkohen dhe të marrin dënim të merituar. Bëj një pyetje, kush nga ne nuk e ver rripin e sigurimit sot në rrugë? Asnjë. Po ta vendosin, pasojat i din vetë, po mos ta vendosin. Ose reforma e energjisë elektrike, deri para ca kohësh, ca vitesh, nuk paguheshin energji elektrike, sot i paguajnë gjithë. Atëherë ka ardhur koha që kodi të ashpërsohet shumë që këta tifoz, ndoshta duke filluar me ata president klubësh që shkaktojnë dhunë, dhe deri këtë tifozi thjesht të përgjigjen para ligjit. Dhe 3 vjet në duket pak biles. Ne jemi këtu, kush e shkaktoi dhunën dhe president klubësh po filloi të shkaktoi dhunën, ne kemi investuar për të bërë futboll dhe për të bërë dhunë. Kështu që ne kërkojmë që edhe afatet të jenë pak më të përshpejtuara, që kemi mundësi që të zhvillojmë të aktivitet, ose ndryshe,
të tërhiqmin gjithë vizitorët në klubet sportive dhe ta mbajmë bashkit, ti mbajmë bashkit klubet. Asnjë mbështetje s'kemi nga bashkit. Bashkit rrin dhe nxjerrin fonde për shëtitjet jashtë shtetit. Kurse presidenti i klubeve që investojnë 100% klubin dhe e çuditshme është që ne investojmë para dhe nuk kemi pronar. Asnjë s'është pronar. Asnjë, përveç Partizanit që unë me sa di unë është 100% privat. Por në fakt, pakën për klubet e Superligës, di që asnjë s'është pronar me letra. Thjesht janë sponsorizues të ndryshëm që kanë qef të zhvillojnë sportin në atë qytet ku është sporti dhe kaq. Pra s'kemi, ja kam në krah për shembull presidentin e Vlorës. Nuk e di që me sa di unë 8 milion euro ka investuar në sport, po ta pyesësh çfarë je te klubi? Çfarë pronë ke ke klubi? Zbesoj se tregon me letra që është pronari i klubit. Morën shembull ose edhe ne, edhe gjithë presidentët e klubeve të Superligës, asnjë s'është pronar. Dhe dalin njëri të thojë janë pronar me letra. Sa i përket mos deklarimit të rrogave të lojtarëve 100% ashtu siç ndoshta e kanë kontratë. Është e vërtetë që tha kryeministri. Dhe punë po e pohoj që asnjë president klubi, asnjë klub nuk deklaron kontrata të rregullta me asa marrin fakt lojtarë. Dhe kjo bëhet për shkak sepse nuk na njihet asgjë. Ligji i Kosovës për sportin është shumë herë më i mirë se sa ligji jon. 30% shteti mbështet klubet, 30% fondi i jep shteti. Pra Kosova di shtet dhe ligjit e ka më të mirë se sa ne për sportin. Kështu që unë mendoj që është shumë e rëndësishme dhe për këtë gjë rastin të falenderoj edhe federatën, por edhe kryeministrin që sot jemi këtu për diskutuar për herë të parë në fakt për sportin. Ndryshe, edhe ne do mendojmë që nuk ja vlen të merremi me këtë punë, do ta lëm, ta marrim bashkitë dhe ta marrim ashtu siç e kanë marrë me duke krijuar arena dhune në çdo stadium, pse shikojmë ne, kush i ka, po shikosh pse të gjitha klubet, ato bashkitë që kanë klube nuk kanë sukses, nuk kanë rezultate. Kurse ato klube që i mbajnë presidenta klubit, që i mësitor, kanë rezultate dhe shkojnë, konkurojnë ndërsisht edhe në Europë, deri edhe në grupe. Asnjë nga bashkitë, edhe bashkia e Tiranës që është më fuqishmja, nuk ka mundur dot që të ketë sukses në Europë. Kush është arsyeja? Arsyeja është sepse bashkia nuk i shpërdoron fondin, por nuk e njeh këtë aktivitet. Nuk e njeh që të bëj konkurrencën e duhur dhe të ecë. Kto ishin mendimet e mia. Faleminderit edhe një herë kryeministrit dhe federatës. Por ajo që na intereson, sa më shpejt bëhen këto gjëra, është shumë e rëndësishme për ne për të zhvilluar këtë sport. Faleminderit. Tjetër? Po. Bëj një sqarim pse iku kryetari i komisionit se e keq kuptuat. Jo, e keq kuptuat. Kodi penal nuk është si lidhje zakonshme, pra ndryshimet në kodin penal bëhen rrallë dhe bëhen kur bëhen ndërhyjet në grupe të ndryshme, kështu që ajo që tha është koincidencë, ja është një ndërhyrje për mbrojtjen e kafshëve, një ndërhyrje për sigurinë ushqimore në kodin penal, si do. Kurse kjo është mbrojtja nga kafshët, nuk është mbrojtja e kafshëve, kështu që është kapitull tjetër. Do fusim dhe mbrojtjen nga kafshët, do të thonë nga ata që futen në fush, edhe që ngatrojnë në barin me futbolin. Rritje? Fatmir Braka, kryetari. Zoti Braka, më fal, një gjë kisha un. Po. Mbase e kam gabim edhe ju kërkoj ndjes sepse e thash un nuk e ndjek kampionatin edhe e kam bërë zgjedhjen time, kështu që mos afektohem nga këto. Po kam dëgjuar që ju nuk dënoni njëri fare si komision disipline, edhe komision etike, po ju nuk dënoni njëri dhe kjo edhe thon të gjithë që kjo vjen nga që Zoti Braga është avokat edhe është oportunist. Tani, në base në asqeroni edhe për këtë, se ka shumë shqetsime për këtë fleksibilitetin të uaj. Zoti Kryeministër, unë jam dakord me mendimin të uaj se
mbase së është për të mburur këtu, po kam qenë avokati juaj. Dikur, kështu që në këtë sens do gjykoja që anoj situash nga mbrojtja, por ka një problem shumë të madhë do gjykoja unë komisionin etikës, që me gjithë informacionet shumë ta që vinë nga UEFA, të cilat janë shumë, shumë të detajuara, dhe për efekt të zbatimit tyre, gjithmonë ne përpiqemi që dënojmë, po kur vim puna në praktikë pasaj për ndëshkuar ekipet apo lojtarët, kemi vështirësitë konkrete në procesin e provuarit. Unë do doja këtu që të ishte dhe prokurore përgjithshme, pavarësisht nga angazhimet e saj, sepse bjen daullën veshurdhur tani se unë kam tepër ankesë për prokurorin, se është e vërtet që neve si komision mblidhemi her pasere, kemi ndëshkuar, nuk është se s'kemi ndëshkuar, por ajo që është më kryesorja është që neve për gjitha rastet që neve kemi analizuar atje dhe që nuk kemi gjetur një zgjidhje të themi për të ndëshkuar, i kemi kallëzuar pothuajse të gjitha rastet në prokurori dhe në 100% rasteve çështjet janë pushuar, janë mbyllur, si thua. Ka që vërtet është kjo sa edhe në qofse ka pasur ndonjë rast të ndëshkimit, kanë rënë në rrjet, si të thuash, për shkak të një përgjimi për një vepër tjetër penale që kanë pasur ata persona, jo për shkak të trukimeve të ndeshjeve që kanë qenë pjesë analizës sonë. Megjithatë, unë do gjykoja që për të gjitha këto probleme, dhe jam dakord me juve për pak ne, pa, që nuk u kuptua mirë kryetari Komisionit Ligjeve për atë pjesën e shu, sepse kodi penal dihet si betë dhe me qënë se kanë një paket të hapër që i thatë juve, duhet pa tjetër që ajo të inkorporohet dhe kjo tani do bilë është rasimur gjendë që mund të bëhet. Me gjitha të unë do gjykoja, kemi pasu gjithmonë kontakte me presidentin, që po të ishe prokurorë përgjithshëm që ne të rrisim bashkëpunimi, jemi gjithmonë predispozuar që nga presidenti i federatës dhe ne si komision etike, që të arrisim bashkëpunim me prokurorin, jo bashkëpunim në kuadrin, sepse bashkëpunim bisedesh nuk ka, ne jemi kallëzuesit, ata janë personat që bëjnë procesin e ndjekjes penale. Do ishte mirë që të mbledheshim të takoheshim, sepse asnjë rast, e theksoj edhe njëherë, nuk ka të ndëshkuar nga prokuroria apo nga gjykatat, gjithmonë për probleme trukime të ndreshjeve. Faleminderit. Kaqjo. Përfitoj nga rasti të ju pyes edhe tani si njëri që e njihni shumë mirë legjislacionin lidhur me këtë arbitrajin, do në kolegjin e lartë të arbitrajit sportiv, është si qare pengon të që të kryohet? Jo, unë nuk mendoj që po të ketë vullnet, unë them që betë. Jam dakord me juve që të ketë një arbitraj sportiv brënda, po themu, federatës, sepse ne kemi pas një rast që nuk është nevoja të ekspozojmë këtu, që ka pas një diskutim që më saktë kur zgjodh presidenti, ka pas një diskutim që duhet të ketë një arbitrazh të ta gjykoj këtë apo jo, dhe ju referuan arbitrazhit Komitetit Olimpik, gjë që nuk ishte për neve, sepse neve nuk kemi pjesë atë arbitrazhit, pra unë gjykoj që po, duhet të bëhet, them unë. Mirëdita, Envi Hicka, kryetari Komisionit Apelit në Federatën Shqiptare të Futbollit. Unë jam shumë i kënaqur që jam këtu sot edhe që diskutimi po ngrihet në një nivel kaq të lartë. Vetëm se duhet të jemi të gjithë vetëdijshëm që nëse problematika është bërë kaq e madhe, kjo ka një histori mbrapa. Unë i mirëpres fjalët se njerëzit duhet bëhen përgjegjshëm, kush është aktor në sport, qoftë ky publik apo privat, duhet bëhet i përgjegjshëm, sepse historia është e tillë që çdo vit në muajt korrik dhe gusht, federata në periudhën e licencimeve të klubeve përballet me një presion të jashtëzakonshëm që të licencohen edhe ato subjekte apo edhe ato klube të cilat në fakt nuk i kanë parametrat. Por kjo do të thotë që 1, 2, 5, 10 qytete në Shqipëri të ngelin pa futboll. Kështu që prandaj kjo tavolinë apo kjo bërje publike e problematikës ka dhe këtë të mirë që dikush duhet presi që në Shqipëri në 1 apo 2 apo 5 apo 10 qytete nuk do luhet sezon një futboll, nuk do luhet futboll një sezon, dy sezone. Dhe kështu do bëhet e mundur që të bëhen gati njerëzit për të luajtur futboll me një standard caktuar, sepse ministri i Brendshëm ka shumë të drejtë, sepse standardi nuk është policia në stadiume, ky nuk është standard ndërkombëtar. Standardi është tjetër, por ne kemi një nevojë urgjente apo shumë të madhe sot dhe po bëjmë një kthim mbrapa. Sot kjo gjë është një kthim mbrapa praktikisht nga pamja e legjislacionit dhe organizimit, sepse standardi është tjetër, nuk është ky standardi. Dhe kjo gjë, kjo që dikush të bëhet përgjegjës për atë që nuk harrin të bëjë dot për një sezon apo për disa sezone, ka të bëjë edhe me një gjë tjetër, që më në fund duhet me çdo kusht
të bëhet formalizimi i aktorëve të futbollit, edhe i sporteve të tjera, pa diskutim edhe i sporteve të tjera, por futbolli që ka më shumë mundësi sepse ka më shumë mundësi financiare, sepse njerëzit janë më të interesuar etj., duhet bëhet më në fund formalizimi. Ne ta dim kush janë, si janë pasaportat e atyre aktorëve të cilët janë në lojën e futbollit, sepse kjo është, domethënë, un kam 15 vjet që vazhdoj dëgjoj këtë diskutim, dikush ka më shumë se unë etj., por kjo nuk është bërë ende, sepse Kosova është që dikush do ngelet jashtë, nuk e dikush, sepse kam idenë. Megjithëse ne kemi treguar që kur vjen vërtet ajo frika se do ngelesh jashtë, pastaj gjërat bëhen edhe ata nuk në fakt nuk ngelen jashtë, ngelen jashtë për sa kohë që e din që do gjen një rrugë të shkurtër për të hyrë. Dhe e fundit fare, meqense u hap diskutimi nga zoti Braga në lidhje me arbitrazhin sportiv, kjo është një çështje shumë shumë delikate në fakt, dhe kam vështirësi që kur është bërë ligji sportit herën e fundit është nxituar pak, por kjo lidhet me faktin që arbitrazhi sportiv duhet të jetë një drejtësi konfederative, do të thonë duhet të jetë një drejtësi e të gjithë federatave. Pra dhe kjo bëhet nëpërmjet kokshit. Mirë po, vështirësitë që ka patur kokshi, dhe nuk besoj se është sot dita për ta diskutuar me themel këtë, sepse është një çështje shumë teknike, vështirësitë që ka pasur kokshi kanë çuar në një mos funksionim të këtij institucioni, dhe këto vështirësi kanë përshtypjen që vazhdojnë në rrafshin ambiental të ekzistojnë akoma. Faleminderit. Shiko, më fal Fidel, patjetër që po. Jo, dakord, më fal. Dakord, një sekond. T'lutem, një sekond, t'lutem. Tani, unë mendoj që problemet, patjetër që arbitrazhi është i rëndësishëm, patjetër se shumë gjëra janë të rëndësishme. Problemet kryesore që do ta vënë futbollin dhe ta kthejnë futbollin jo në grobzes, por në një industri fitimprurëse, janë ato politika që përmendi kryeministri, të ndihmës, domethënë për investimet, formalizimit të klubeve profesioniste, të përjashtimit nga disa taksa apo mbi vlerën e shtuar. Patjetër që do të thënë nuk është se sot do të zgjidhim gjitha, por të paktën ta fusim futbollin në një shtrat të ri, të fillojmë në një mënyrë ndryshe. Besoj se pothuajse të gjithë problemet, nëse ne do të zgjidhim, nëse vërtet do ketë, dhe unë shoh që ka vullnet, nëse ne do të zgjidhim gjitha këto, besoj se duhet jemi të kënaqur sepse fillojmë një rrugë të re, fillojmë në një mënyrë të re. Patjetër që nuk përfundon këtu. Zhvillimi vazhdo. Kështu që nëse ka në gjë nga kryesisht nga antarët apo drejtuesit e klubeve në shqetësim të cilin ne nuk e kemi ngritur, mund të ngrejmë. Nëse jo, atëherë ne gjëja që duhet përcaktojmë, më fal, gjëja që ne duhet përcaktojmë një lloj mënyre se si do t'i realizojmë dhe si do shkojmë në realizimin e këtyre që diskutuam sot. Jeni pa mikrofonin. Edhe ju keni skuadër futbolli më. Edhe ju keni skuadër futbolli, në Rikum. Po. Po. O zot. Tani ju e dini që unë merra me futbollin se keni qenë deputeti jon, jeni deputeti jon dhe ju kam kërkuar po si se dia fal. Jo. Tani un kam qenë kryetar i bashkisë së Rikumit dhe para në një mandat më para, domethënë. Dhe që në atë kohë morëm iniciativë për krijimin e klub futboll të Rikumit, krijimin. Klubi ishte, por për licencimin, bërjen e të gjithë procedurave. Në fakt jemi nga klubet më të rregullta që kemi qenë me pagesat, qoftë me federatën, qoftë me tatimet, qoftë me pjesën tjetër. Problemi që u çova unë besoj dhe duke qenë që vajta është viti 7 kuj që merrem me sportin dhe u adit gjithë problemet që kanë presidentët e sidomos të kategorisë superiore. Por njëkohësisht unë në fakt u çova për këtë pjesën tjetër, sepse janë afërsisht 50 ekipe të rritur, pa duke përjashtuar pjesën e fëmijëve dhe kështu, që bëjnë pjesë në jo në qendrat e mëdha rurale, por çfarë problemi për nxirrje problemin? Jo, problemi ishte, problemi im është ky, që normalisht në sporti është i shtrirë gjithandaj dhe zonat tona e kanë një aktivitet
të rallë, në qofse në Tiran ka shumë, ose në Fier, ose në... Dhe normalisht në këtë, në këtë drejtim, në këtë drejtim, unë ajo që tha kryeministri në fillim, që mendimi im është që një grup pune sa më shpejt të përcaktohen detyrimet, ne në fakt, ne atje në Rikum pjesën e sigurisë kemi realizuar, ne kemi probleme me sepse një terren i mirë, një krijon dhe kushtet për të bërë një garë ndershme dhe për të mos pasur ato probleme që kanë ndodhur në vende. Kështu që ju faleminderit. Faleminderit. Unë do doja që për mos humbur edhe kohën e shumë kujt tu, një gjë do doja të thosha që unë shikoj këtë si një marrëveshje angazhimesh reciproke. Pra sigurisht që qeveria, parlamenti do bëj pjesën e vet, nuk diskutohet se për atë punë jemi. Po dhe federata të vetën, por edhe bashkitë të vetën. Dhe besoj që duke dëgjuar dikë që tha ngelemi pa futboll, unë besoj që më mirë djepi bosh se shejtani brenda, për sa kohë që nuk ka standarde sigurie dhe nuk ka premisa për të lozur futboll. Në historia e klubeve që investojnë seriozisht, që marrin pjesë deri në për kompeticionet ndërkombëtare dhe që gjatë vitit kanë disa përleshje në kalendar, sa ato nuk janë ndeshje, ato janë përleshje, është e papranueshme. Është e papranueshme. Dhe nga ana tjetër është e papranueshme që deri dhe kryetar bashkish futen në fush. Ishte një figurë që hyri me fadron, vardi u fut në port me fadron. Me fadron. Tjetri me Foristrat bëri gol. Këto janë gjëra që nuk imagjinohen tani çfarë futbolli është. Do doja që të ndërhynte pak zëvendës ministri për të dhënë disa një pamje të përgjithshme të punës që është bërë deri tani dhe për sa na takon ne. Po patjetër, ne zëvendës sekretare e përgjithshme e Këshillit të Ministrave do të jetë drejtuese e grupit të punës nga ana jon. Juve duhet të caktoni personat që do të merren me të punë në vimësi. Të dy kryetarët e komisioneve parlamentare ndërkohë do të jenë pjesë e grupit edhe. Siç e lam, besoj që për pjesën që i takon kodit penal do të veprojmë shumë shpejt, ndërsa për pjesën tjetër që ka të bëjë me ato më të vështirat, do të marrim çik kohë, po normalisht besoj që brenda 100 ditëve do jemi në gjendje të vim prapë këtu, edhe të dëgjojmë propozimet konkrete dhe të bijem dakord konkretisht çfarë bëhet tani, çfarë bëhet në një fazë të dytë apo të tretë. Përshëndetje të gjithëve. Unë bashkoj me gjithë problematikët që janë krijuar në fushën e sportit dhe me lejonit të them që çfarë kemi bërë në deri tashi për këtë problem. Ne për sa i përket dhunës kemi një komision të ngritur me vendim Këshillit të Ministrave, në cilën brenda saj kemi futur edhe disa akademik të fushës për të krijuar një platformë për luftën kundër dhunës. Besoj se kjo do bëjë që në një kohë të ardhme të kemi të gjitha parametrat si mund të parandalohet dhuna në sport. Kemi bërë një takim për këtë problem edhe të parin, ku janë trajtuar të gjitha problemet që kanë ndodhur, sidomos kemi marrë shembull Skënderbeun me Partizanin, zoti Shulku dhe zoti Velia ishin prezent aty. Kemi trajtuar me kujdes të punë dhe në përgjithësi kemi rënë dakord që ligji qëndron, është ligji kohës, ligji evropian, por që sot mund të jetë para kohë pak më shpejt i implementuar se sa duhet të funë funksion. Unë mendoj që ligji ka një gjë shumë të rëndësishme. Ajo është kryesorja është që çfarë nga një aktor që ka qenë përpara policia shtetësore, sot është bërë me 5 aktorë. Ligji përcakton sakt si janë detyrat në këtë fushë. Aktorët janë shtuar, duhet të jetë prezant drejtori i stadiumit ose administratori i stadiumit.
Njëkohësisht organizatori ndeshjes duhet të ketë vëmendjen për ta trajtuar atë sa më mirë, bashkë me të ja duhet janë stewardët. Sigurisht dhe oficeri i sigurisë ka një rëndësi të veçantë për këtë problem, i cili duhet të jetë koordinuesi i gjithë marrëdhënies i vëmendarisë së aktivitetit. Dhe ai duhet të jetë patjetër në koordinim të plot me policinë, që në rast se invadohet fusha, policia duhet të brenda sy për të vënë re në publik. Bashkohem me të gjithë paraforcit që ashpërsia e masave penale do tjetë akoma më e fort. Unë përfitoj nga rasti të kaldoj një gjë në rasti nga jeta ime këtu. Pra, shumë vitesh, kam qenë drejtori i Hotel Tiranës dhe në vitin 2001 e zhvilluar ndeshja Anglia me Shqipërinë. Si që janë to, agjensitë turistike erdhën në prenotuan në hotelin për 3 ditë dhe ditën e ndeshjes ishte që çfarë? Drekën do të hanin këtu, darkën do të hanin jashtë. Mbasi mbarova gjithë angazhim që kisha, mendova që të shkoja të shifshë ndeshjen në shtëpi. Shkova e pash në shtëpi dhe sa pa mbaruar ndeshjen më marrën telefon dhe më thonë: "Zoti Shkurti, hajde se ka ndryshuar programin tifozët anglez." Çfarë ka ndodhur, thashun? Hajde këtu të them diçka. Erdha, organizova darkën, se ato zdirshin jashtë dhe për çudi më thonë: "Hajde shkojmë çike tek shkallët e Pallatit të Kulturës." Shof tre anglez tifoz të çar. Çar gjak. U pefasova në një pozicion vështirë, u angazhova, aty që në spital, në asë më njërë. Po që ka më nësios? Së më ka dojnë që kishim se s'kosh në spital. Okej, okay, futu një brënda se ne kemi marrë një mjek part-time t'ju me kojmë tu. Nuk futu që më brënda. Se s'kishim besim ke unë, që mos i dërëndësoshe në polici. Se sa të këthjeshe në Angli, ata dërëndëshe në 7 vjetë. Pra naj, masat ndëshkuse për mu duhet t'jenë më të fortë. Ky është një rast që më ka ndodhur vetë këtu problem. Ta shif, vazhdojmë qik më tej. Në punën timet përdiqme, do në pasi kam bërë një kontakt vazhdojmë me gjithë komitetet e sportit, kemi rënd akord, ose kam në vizionin tim është, jemi dërgojt që në sport më gojmë dy element kërësor, infrastruktura dhe financimi. Sigurisht për infrastrukturën kemi bërë diçka, kemi bërë një paket ligjore të cilat i kemi quar pra në këshqedë ministrat dhe dy vetime këshqedë ministrat kanë kaluar, si që është ajo me koçension, që është marrë një eksperiencë nga arena kombëtare, por nuk ishte në ligje qartë sërë duhet të përfiton dhe sportin këtë rast. Shu që në vendimin e këshillit ministrat të koçensionit është shprehur qartë një nen suplementar vetëm për sport. Njëkohësisht kemi futur edhe në fushën e qeras dhe antifeozës. Me qera, gjithkush nga ne mund të marrë një objekt me 1 euro, dhe kemi shtuar afatin e kohës të qeramarjes. Pra arsye se në vendimin e këshillit ministrat ka qenë me 20 vjet, tash është bërë 20 plus 10 plus 30. Kushdo nga ne mund t'i afrohet një strukturë që ta marrë me njëherë. Por me qera ka një diçka specifike që vetëm e mirëmban. Për këtë në kemi futur paralelisht me këtë antifeozën. Antifeozën e kemi bërë për 50 vjet me 1 euro të cilët kushdo nga ne mund t'i thellësisht ta ndryshoj për stadiumin ose strukturën sportive, për këtë problem. Kjo është në fushën e infrastrukturës. Para shumë kohësh, para se unë të vija zëvendës ministër, në një takim me kryeministrin, i cili është shumë mbështetës për fushën e sportit, i kërkuam që, duke pasur që kishim më mangësi në infrastrukturë, i kërkuam që të vënim shfrytëzim palestrat e shkollave mbas orës 2, të cilët e implementuan dhe sot është centralizuar nga Këshilli Bashkiak. Atë që thash pak përpara, gjithashtu jemi në vazhdim e si për që çfarë, po bëjmë një studim për struktura sportive në arsim, të cilat nuk kam qenë të inventarizuar, të shqipë e inventarizuar, po shohim gjendjen e tyre, si janë, po shohim për brikë tyre shkollave, qarë si përfaqe shtoka shkanë, në cilat në qofë se janë të shtetit, ti afrojmë, të bëjmë një palesër, dhe të nxjerrim vlerat për katëse për këto si që është tek sa është. Po mundohemi që të flasim me fondin Amerikan për një financim 5.
stagione të unë që gjatëve. Okej, unë mendoj që gjitha të letësia fiskale që kërkoj Zotit Duka të qëndrojnë, dhe unë i mbështes të gjitha, por ajo që mua me mendoj, mendoj dhe që ka dhënë garanci në fushën e financive në sport është ligji sponsorizimi. Unë mendoj që ligji sponsorizimi për këto momente duhet parë, duhet të ribërë, sepse si nga treguset relativ që ka, po si dhe nga përmbajtja nuk shkon të qka. Shu që propozimet që kemi bërë në draft, unë mendoj që duhet ndryshuar. Po të referohemi ligjit sponsorizimeve, oke. Atëre, përmbajtja e ligjit është kjo, që shpenzime dhe zbritshme që një fligji, që shkojnë në të auditorin sportiv, nuk kanë vlerë. Sepse auditorin sportiv janë bosh, s'ka televizion, s'ka reklama, s'ka zgja. Ne mendojmë që këtë përqindje relative që të rritët të kalojt të atim fitimit, direkt nga të atim fitimit dhe të shkojnë në favor të sponsorizimin në sport. Për të gjitha këto që thamë pak për parë, unë ne angazhojme si qeveri që të marim të gjithë, të ngrejmë grupet e punës, në bashkëpunim me ta të realizojmë sa më shpejt gjitha këto. Faleminderit. Puna kjo, ajo, u rregullu. Nëse në një, dhe doja vetëm drejtuesit e klubeve, nëse ka në një gjë që ne, ose problem shqetësim, që ka lidhje me këtë, që nuk u tha, ta shtojmë. Nëse jo, pastaj, fale, ka Rita Lili. Përshëndetje, unë shpresoj që më ketë se kemi qenë nuk do bëmi. Jam i bindur që me gjitha këto qau premtuan, shpresoj që këto të zgjidhen edhe jam i bindur që me komisionet, me argumentat që ne do japim, them që të gjitha të zgjidhen. Do të thojë e gjë, zotë i kërëministë, nga eksperienca që kam unë në futbol, ku edhe ju keni qenë drejtu si klubit të Tiranës, në 8 vite, në momentin që klubi shkoj drejt privatizimit në bas kërkesave të UEFA-s në vitin 2011, kur ne donatorët dhe unë kur isha në fund fare dërzuam klubin, e dërzuam e 28.000 euro borxhe. Dhe gjatë periudhës e cila u privatizua dhe për fat keq do më thonë me një menaxhim shumë të keq klubi shkoi në 2.4 miliard lek borxhe deri në fund vitit 2014. Do të thoja këtë gjë që shikoj që në momentin e privatizimit se duhet t'ju a them për privatizimet që mund vinë në të ardhmen, në këto momente pash që drejt klubit u drejtuan shumë veta duke bërë gjyqje. Vazhdonin dhe vazhdojnë edhe sot që nuk besoj të ketë më, vinin shkresat pa funde, pra gjyqjet të cilët duhet i këshin bërë gjatë periudhës me bashkinë përsa i përket vitin 2011 dhe në vitin 2014, dhe i vazhdonin një sillin e mbrapa. Do e thoje që në momentin ku drejtohet kështu, kjo është pronë e gjithëve dhe askujt, edhe do të thoja që ndoshta edhe bashkitë që akoma nuk i kam privatizuar klubet, duhet të jenë shumë kujdeshëm përsa i përket marrëveshjeve dhe kontratave që mund të hartojnë me futbolistët. Për mua ka diçka tjetër që gara nuk fillon e pastër. Pse? Sepse ka klube, e president klubesh, po fusë edhe unë vetën time brënda, sepse bashkë me shokët, të cilit ty kush e bën 220.000 lek kontratën, e ty kush e bën 2 milion, 3 milion. Kjo nuk është gare e pastër. Edhe kështu që shpresoj që me ndryshimet me ato që thatë juve, 100% që futbolit do marrë rrugën e duhur. Dhe tjetra është që kam një kërkesë, të cilët nga eksperienca prapë që kam në drejtimin e privatizimeve të nërmarjeve shtetërore, edhe unë them që edhe klubet sonë të jetë nërmarje shtetërore, pavarësisht se jam po privat shoqëri, do të thoja për shembull që ato gjyqje të cilët jam po para vitit 2010, si që kam unë të rastin të klubit Tiranës, kam dy gjyqje të famshme, që edhe ju zotë kryeministër atyre na vinin letra, janë gjyqje të të mërshme, me falsifikime të papame, ato sot neve na penalizojnë që ne nuk marim do të licencimin, po fakti është financojmë gjatë vitit dhe nuk marim do të licencimin. Dhe kemi edhe një gjë tjetër që kërkojnë ndim për këte, kundrejt dytyrimit,
pavarësisht çfarë do bëhet në të ardhmen, që kemi detyrim të të mërshme në tatime të lëna në atë kohë që kanë qenë shumë të nda. Me gjithse në bashkëpunim me bashkin që është edhe aksioneri kryesor me 34%, kemi arritur të lekujdojmë shumë borxhe, borxhet janë paka shumë kapi 1.6 miliard, është të merë një fjalë shumë, shumë e madhe, edhe kërkoj që të paktën për të marrë në licencimit, pavarësisht si mund tjetë ligjit, tatimet në bë një marveshje që ne të lekujtojmë me pjesë-pjesë. E fundit është që unë shpresoj shumë që të ndryshën gjërat, edhe do t'i bëtë një shumë futbolit, unë këte kam bindje. Falim dhe e për gjitha. Përndirë, nëse ka në e qështje tjetër që nuk është trajtu, nëse jo, da? Shkurt, lutem. Përshëndetje, unë jam Gazmend Vogli, profesor i ekipit Kastriotit Krujas. Ngarojmë në Superligën Shqiptare. Problemi jonë si ekip është infrastruktura në stadium. Kemi që në përministri nga i vit projektin për rekonstruksion, jo ndërtim nga e pare stadiumit, dhe akoma s'na kanë këthy përgjigje. Kam betë vetëm të kjo, zotë kryeministër, dhe për juve për jo drejtojmë sot drejt për drejt. Faleminderit. Do një stadium në Fushkruj? Është, jo, në Kruj, ne garojmë Superligën Shqiptare. Edhe jemi dëtyrum që ndeshet për i zhvillim nga i vit, jo në qytetin tonë. është një fond që nuk e dëmton besoj shtetin, është një fond minimal. Federata Shqiptare ka borë punën e vete atë një të tretën si që takon e ka mundësu, tani mbetet topej të këshëveria. E di se presidenti e ka kolajt, gjive i thotë unë një tretën të japë, po shko merë dy tretën qeveri. Edhe kuj i jep gjithmonë, po në faktë së detës njëra se gjion nga gjepi, se smerë ato tjera të siepen, që gjë nesë të kuptova. Po, për ato që tha, zotë Jalili, unë do thosha egzaktësisht këtë që folëm, që si që shkuj rasti gjyqeve, mund të këtë dhe gjyrat tjera detaje që ne nuk i dim. Për këtë arsye në këtë grup pune, është mirë të mblidhen të gjitha shqetësimet dhe rekomandimet dhe gjithë klubeve, dhe këtë sintez të bëj përfaqësia që do të caktoj presidenti me përfaqësin ton, dhe të bëjmë një dokument që ti qasemi të gjitha dhe këtyre të qajnë këto tatime pra mbetura, gjyqe, tjere, në që se ka mjetë e ligjore për ti fshirë këto edhe për të hapë një faqe të re në këtë aspekt, do ishte mirë të bëje. A hun besoj se problemet kryesore dollën, do të falenderoj e kryeministrin. Edhe i pyetje kisha unë për kryeministrin. A mund të na japë një datë për gjitha këto që u folëm, se shumë kemi folë, dhe do jetë shumë e rëndësishme që mos të kalojmë në thjesht në një bisedë këshu në një muhabet kafje, po të kalojmë në një çështje shumë serioze, sepse është shumë serioze për sportin shqiptar. Edhe ajo pjesa që folët ju për punë domatë që mund të merren këto, është shumë e vërtet që futbolli shqiptar është në një krizë shumë të madhe financiare. Sepse nuk do ishin këta aktorët e futbollit, në rrasë se këtu do kishte përfitime shumë të mëdha, besoj se në këtë tavolinë do shikoje fytyra tjera. Prandaj unë do desha një datë që tjetë arsyeshme dhe si ta mendoni ju që tjetë që ta flasim për një çështje shumë serioze për sportin. Mas vitit Skënderbeut këta duan data se 550-orin e kalun. Punë e kësaj që flasim gjithë bukur dhe e kalojmë është... Unë e thash, ambicia është që kodin të ndërhyet në kodin penal të adresojmë më shpejt. Edhe për këtë të bëjmë një thellim të atyre pikave që unë ngrita këtu, duke marë edhe shëmbuj tjerë, duke parë si kanë bërë, po unë besoj që modeli anglez është modeli dur, kundër dhunës dhe oliganizmit, dhe dhe të kalëm shpet. Besoj kur të bëjnë gati, kur bëjnë gati gjithë paketa. Ndërkohë që brënda i 100 ditve, tani datën... Pëse shumë elektoral, 100 ditë që i kështë. Datën, tashin ditë më mirë, ti do datë preqinë. Në avantë më shumë, se sa kënë 100 ditë që i është kështë pak elektoral. Ate bëj, se ti e kalkulatori mirë, bëj kalkulimet, edhe përcaktohet datën nga sot i 100 ditë, qa datë e i bi, vetëm... Vej 110 ditë dhe i me mën regullë.
20 qershor, shumë mirë. 20 qershor i bie ne kemi fituar zgjedhjet para ditë, mas ditë do vim këtu dhe do bëjmë paraqitjet. Pasën llogaritë elektorale tan. Okej, okay, un i falenderoj gjithë pjesëmarrësit në këtë tavolinë, antarët e kabinetit, gjithë drejtuesit e klubit dhe kryesisht kryeministrin që gjeti kohën dhe kam shumë besim që të gjithë bashkë do të ndërtojmë një politikë ndryshe për zhvillimin e futbollit dhe për të pasur një futboll akoma më të mirë, më të bukur dhe më të zhvilluar. Faleminderit.